Po, vendimi gjykatës së apelit na shqetësoi shumë neve familjarëve. Është shumë i pa pranueshëm dhe i pa drejtë. Ne edhe me dënimin minimal me 22 vite nga gjykata ishin të shqetësuar dhe të i pa pranueshëm, sepse është një kriminal me krime të përmasa dhe të mëdha. Sidomos sot shqetësimet janë shumë të mëdha nga ne familjarët. Është shumë i pa drejtë dhe i pa pranueshëm nga ana jonë. Shqetësues, shumë shqetësues është. E keni diskutuar jo familjarët atje në Krushtë të vogël këtë dënim që tashmë i është ulur atij, cili ka qenë reagimi i banorëve të tjerë atje? Po, e kemi diskutuar edhe sot jemi me një ditë shumë shumë shqetësuese me të vërtetë, sepse kjo ishte një padrejtësi e madhe ndaj neve familjarëve, ndaj gjithë atyre të martirëve të dashur të tanë se ky kriminal është pjesëmarrës i drejtë për drejtë në masakrën në fshatin tonë, masakra më e madhe që ka ndodhur në Kosovë. Janë vra edhe janë zhduk 113 më të dashurit tanë, ndërta dhe fëmijë 13 vjeçar. Ne ende jemi duke kërkuar eshtrat, kemi ende të vazhgjetur 68 më të dashurit tanë. Vetëm sot dënimi i zvogëlohet, me thëmë, ai dënimi minimal që ishte edhe më i pastra që në ta e ka qeni dënuar, por kjo është e papranueshëm. Familjarët janë të shqetësuar, janë të zhgënjur edhe me gjykatën e apelit në këtë rast. Me të vërtetë është e papranueshme. Jemi në një situatë sikur jemi kthyer në atë marsin e 99-ës me datën e 26-ës. Kur dihet se drejt për drejt ka qenë kriminali Darko Tarsis në këto... Pra thoni që ka dëshmi, krushianet posedojnë dëshmi pikresh për përfshirën e ti në krime lufte, me gjithë se edhe vepra penale me cilën ishte dënuar është risilësuar sot në pikresh nga gjykata e apelit. Po, dëshmi ka pas të mjaftueshme dhe ka dëshmi për këtë kriminal, edhe e pos këti edhe 86 kriminal të tjerë, edhe të gjithë të tjerët, kur ne po të presim që të dënohen edhe të tjerët, gjykata apelit e zvoglan dënimin e këti kriminalit, kjo është e për neve shumë e papranueshme, shumë shqetësuese. Kur po thoni se është familjarët jemi shumë të shqetësuar. Kur po thoni se është e papranueshme dhe njëkohësisht përbën shqetësim për ju, mendoni edhe në format kundërshtimit që mund ta keni si familjar të viktimave, të masakruarve, të vrarëve në Krushtë të vogël? Po, pa tjetër se ne do të marrim edhe format tjera të reagimit, nëse jo atëherë ju kemi bërë gjitha aty në familjarëve tanë që janë të vrarë dhe ende të vazhjetër. Pa tjetër që do të marrim masa tjera, do të bëjmë reagime ndaj këti vendimi që është i pa drejtë dhe i pa pranueshëm.